Biron e rrugën. Pra themi Stokliu dhe Udha e Shkronjave kanë qenë bashkëudhëtar të rrugës për progres të Shqipërisë. Normalisht kjo është shtëpia ku ka banuar themi Stokliu Gjermeni. Ju e dini që ai është një nga patriotët e rëndësishëm të Shqipërisë, po veçanërisht të Korçës. Sepse për herë të parë në vitin 1916 ka shpallur krainën autonome të Korçës. Pra në një periudhë relativisht vështirë gjatë fillim mas luftës balkanike dhe fillimit të luftës botërore. Kur kërcënoi tërësia territoriale e Shqipërisë dhe Korçës për shkak të interesave ekspansioniste të fuqive të mëdha, ai ditë të orientoheshe në këtë skakjer të vështirë politike dhe të shpallte krainën autonome të Korçës. Ka banuar këtu, ka ngelur relativisht pak objekte nga periudha e tij me familjes. Normalisht, shtëpia ka qenë relativisht e vjetër, por e shkullur një restaurim para 10 vjetëve dhe tani po bëhet restaurim i ndryshëm, që do të konsistojë në disa ndryshime të tjera. Por ta revitalizojmë, por në koncept do ngjitet po kjo arkitekt. Ai atë me mustaqe është në Stokliu që ashtu, ajo në krahun tjetër është gruaja është në Stokliu. Evdoksia, por që në gjuhën e Korçës njihet si Themi Stokliu. Atë janë të dy një fotografi me një vajzë të adoptuar të një një të bukare, e cila ka vdekur relativisht e voti, në vitin 1914. Kuar deri në fund të luftës dytë botërore dhe pastaj për shkak të komunizmit filloi të rrudhet dhe të nuk duhet atë të fjalë. Atje është fotografi tjetër e familjes bashkë me nënën gjyshe, motrën dhe një vllajë ngritjes flamurit që është bërë në një godinë që është 100 metra më poshtë. Pra, fill 100 metra poshtë në këtë krah është godina Covike dhe janë fuqit e mëdha, domethënë bashkë me Themi Stokliu në periudhën e tradativave për bisedime. Ndërsa në fotografinë e madhe është çeta e famshme e Themi Stokliu me jam duke i deshifruar ata personazhet atje, pra në momentin e dytë do të ketë mbase edhe një se cilët janë ata personazhe, por normalisht është shumë e vështirë sepse kanë praktikisht kanë ngelur shumë pak njerëz të vjetër që mund t'i njohin edhe që mund të ashtu. Atje janë disa pushkë të Themi Stokliu dhe disa shpatë. Edhe këtu është ajo skrivania që cilë ka punuar. Unë vlerësoj shumë ardhjen tuaj nga Tirana dhe më duket se gjithë që mendimi që ka pasur me shumë interes. Ne mendojmë se Korça do të jetë një destinacion turistik kulturor, më shumë se sa një lloj që në këtë kuadër po e rikonceptojmë edhe gjithë rekonstruksionin që po bëjmë. Kur të vini radhës tjetër me siguri do keni mundësi të pini një kafe, gjë që sot do ta bëjmë afër dot. Është e vërtetë. Ju uroj shumë sukses. Problemi është që as moralisht nuk e japim këtë lloj kontributi. Teoria e Vashavashit është ka bën zero. Si është ajo? Është shkallaj. Ardhi.
Dobra. Дочка.